ishte vërtet janë të rallë. Dhe ata që kujdesen, e gjejnë mënyrën për të qenë gjithë një afër. Pavarësisht të gjitha pengesave, ne e dim shumë mirë këto. Jemi këto për njëri tjetrin. Duam gjërat e njëjta. U gëzohemi arritjeve të përbashkëta. I besojmë njëri tjetrit. Bëjmë plane për të ardhmen. Çdo ditë mësojmë diçka të re. Por i ruajmë me kujdes momentet e mira nga e kaluara. Ku një miqësi zgjat për disa vjet. Ajo do zgjas për gjithmonë. Krijoj miqësi dhe momente besimi për 20 vjet, sepse ne jemi miku yt. Banka për biznes, 20 vjet, bashk për çdo ditë.